Përshëndetje tonë dhe mirë se ardhët në një video. Jom këtu me Hamzen. Jena të duhet Fortnite. Çka tha? Fortnite. Çka tha? Deshë me thonë diqka. Shine një mirë. E, unë e kom hap TikTokin. Shkjo është adresa me TikTokit. Jena të e djek, jena të e djek. Nuk ma ka marrë mendja se mundet njeri qka shpejt me ertës për 2 dit në TikTok me ma qka shumë viewsa. Por nëse doni një reagim, nëse doni një reagim, si që shiboj ato reagime ma vonë në ora 7, mi kalu një mi lojka, qëtash, me njerë e shkoni bërë një like, mi kalu një mi lojka, e bëja dhe një video ma vonë. Tash po im këtu me Hamzen Snipers vs Shotout. Këto puna juve, pe bëj... Të me ndurë të imin e jo, ja së pëndrojmë. Start... Fyrë së pëndrojmë. Së duhet. E përveç që isha duhet me poqë tu. E staj e poqit. Oho, oho. A ta bëjmë vish me shta. Vec. Vish me shta edhe me shto. Edhe me shka. Edhe qëtu, me po hop edhe me ardhët dhe atin. Ha? Edhe me qëtu. Ku jeti tash? Oho. A ki marrë mirë ti? Po. Po për të shë emrin. Ah, kuku, e pëse e ndonë një vend? Pëse e ndonë një vend, lo? Ka dertë. Kili zhenë. Më së ndonë një vend, se më edhe unë e ku mujtë më ndonë një vend. Ma njëtë. Ecë. Aso, pëj ka me ukshë, shumë. Ja, hecë. Po gjithë kam ki, gjithë një katë. Ku je? Uuuu! Uuuu! Hamza, qka e të bokshë në burë? Që kjo e? Brek, brek, ka dojnë. Do të me bodi qka. Këtë shkom lidhje me qëtë lojë, si do mos kur lujë kundër Hamzës. A, pa, të vranë njerë që... Qysh... Qysh, më vrejtë që shtu vla. E s'ka më mush. Kush për të thërtë? A, pëshe? A, pa, të vranë njerë shtu se lo. Aha. Këseve që dhe njerë edhe shkove. Shkove. Kuku. Mon, të shkove. Qo vete, e? A? A, këtë gjërë. E, leja të filmër. A pa digla jo? Qar digla mëre? O! Mu ngrin kompë me? Sto ka hec, lo? E, mëre! Po sto ka hec, lo? Ohin! Qka e ngull ne? Delbi aty! Aja. E pse po i glo? Edhe e lunë ma mirë edhe po i glo. A bashkë aty e në beta? A zi me dojnë, a zi me rrugën, a zi na? E zi li. Te që njërës të skuë. Ku jetash? O, së ka të kopë! Deke, deke. Mo! Mbrave sash, mbrave sash! Së saj pa i ki një, ha? Qysh? Së ka hec, vlo, së ka hec. Ha ha!
Aha. Čašto, čašto, bušu. Ej! Mama, skvaštu! Ajde, ajde. Skojevi, skojevi. Pa ili je mora. Ajde, ajde, dalje. Čka? E ljud ma mir. E ljud ma mir, elem šefe tajni. I bur. Man pun me. I bur. Je kam ljot bur. Ec zlo ljuf që tu, ec më sëm ljot, pak e tash i drejqit. Po du me t'ljot. Ja më sik. Ko... Čiš skopi, bre! Ku čvar... Čvar... Ku zumo me ljuj që t'ljuje? Mu s'kej. Po zdi qa pe ljuj! Ku dresh nje? O! Ku po do me ik? Shhh, ka bërë? Pse po ik atje nga to pira pur? O, pre se, më sëmit, më sëmit. Ha? Sëmit, pëjt. Mamëre. Shkom qka me dvo, më sik në përbira. Qa i legjon, i pasha një lang, i legjon atas e ti qka. Sa i të? Ec, ec, më sëm shep në përbira, vla, ku je? Ku. Ma! Shë të ikë! Kur? What? A opet duhet me t'jek, ha? Ma! Aha! Qo bo tash? Ma i forti e, s'kam qka me bu, ma i forti e. Kur s'lu nere një loj e ahupe dhe... Qo bet shkon atje? Po qka po lyp atje mor vo? Thank you.
stopi që e të shoti. Ko, ko, që është po du me tresh të laj. Që, pa ti idi ka. Dema na pak, përvoj pak ma interesant. Se s'ma ndim ku shko kjo. Qyqy. Mo! S'pëllaj të kap. Jo! Sa mërë kjo loj për mu zizja se për loj? Bra, bra! Bra! Ma! Ilijan e, ti e Ilijan lo, që po vjen mu mbush. Buga, buga, buga. Ma! O, ma! Koko! Yes! Ja, ti kime mështi me shljuhu në shljuhi. E, koko. E, koko, koko, del, del. Jo, del, jo mbushu. Jo mbushu! Lërkësit së këtëj! Ku jetër? O ka vjen, o ka vjen! Dhej, së vjen ti! Qësh mërë glonë brinë? Tu hec me më hec! Zdešta bre! Koko! Ti će neki u? Če kum dalje! Koko! Ja, por zumu me ljudi këtë ljudi, gjema së ka jetë! Qa ku me të bëhë sa shëjë, qërë? Kuku, pësi ku ikë sa shëjë?
ku me i? Smur vdekje se smuri. As tia. Bum! Veqe dhe njera. Ko, përka? Unë tash nuk shina aty. Zumo me lutë, dhe kjo e zumo me lutë, ma gëtë atje, për bolë. Stop, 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 veç të me, tu me këtë që kjo, për. Hajde. A që atje për bolë, prit, për për. Jo, që kjo ne, që kjo ne. Një sekundë të me këtë që kjo. Hajde, hajde. Hajde, se zumo me i marë me eshënë. Veç të, tu me këtë që kjo, një sekundë. Musë gjëmë, të të i tre të një njësje. Jo, jo, s'ka, s'ka me ikë, s'ka me ikë bëdhe. Mo, ta me ik, ler, ta marr shpirti. Ta me ik, jas më me. Ski ka me ik, as po te ka me ik. Zumo me lut. Ti do më lut. Çe sa shumë vret? Sa shumë vret? Se ja ki marr dorën të lut, ka 8 orë ditje. Ma shpresoj që ka pëlqyer çka video. Nëse doni më vonë video tjera, prekeni like, nimi like-a dhe shihim në reagime se më shkon mos kjo për lojë mua.